Auto bolo. Hey, zo we zoten nog een hitman en bol Alice dat kan hoor challenge. Je moet al met bol maar soms de beste leuke. Dan zei bol maar soms de beste leuke. Je moet al kunnen met bol challenge. Pa hoe man en bol zoten. Zat kunnen met wat challenge. Dan zei Donny wist me ook al een bol. Alle mixtures kan doel. Dan ik reed staat met bol like. Dan zei bunchje weer maar soms de beste leuke. Kan ik met me challenge met alcohol en bol? Staat nog al iets? Oei. Let's go. Dan ook in de gymnastiek rennen. Let's go. Aanier parasemianis. Doe me van hier. Hey zo. Mis me niet kanaal te hebben. Unie van Dori. Pas ik heb gezegd dat ik zo denk aan Dori. Zal die naar vast me? Dogomen. Dan zal van. Shisha. Shisha! Okej. Pianisum, veç pak kështë pjeqesin për mi. Edhe pianisum për këshurën që kanë duhet. A vjena pesa apet shumë tema ju. Let's go! Ishola ju pëlqen që kërë... Prit! Pritu! Okej, pianisum. Pesheni nuk ka hiç ujë në bol. Okej, njerë. Një të ndësus. Okej. Okej. Moni mu ma bo dhe subscribe nëse jeni trinë kanal të amin. Shmekt of jeden fall sehr hervorragend, meine Jungs. Was? Apet, apet, po vjen shumë tim. Edhe pa ujë hiç me në bol. Nuk ka asë një pik ujë. Nekte, ka pika janë, ma. Nu ta me një kaj. Amo po vjen shumë tim, apu? Da kom fol t'i ro. What the fuck, man? Wenn ihr Bock auf Tricks habt von mir, schreibt ruhig in die Kommentare. Vor Zeilen, falls wir so down aussehen, wie beim Kraft von Freiburg. Ina konë bazen unë e doni për qëta ina gjysht lovë edhe eqë që shë mu ka ndryshu ngjyra e trupit kejt për 2 dit mu ka ndryshu shumë shpejt ngjyra trupit shumë ju më rëzita edhe nuk ju mnejt nuk ju mnejt shtrit në nëstop ndidhe apet sa apet ju më rëzit shumë shpejt zdit që ka putoni jo më shkojnë komenta ju më rëzit shumë pak si shumë ma nështë qa me dhe. O, shumë një për italian, bre. Wow! Po më duket pak timi ma nëzet, ty. Fitë zë vanë, këmë gjerë, man. Dejës... Dejës fitë kopë. Krejtë o të më kuptu, Doni. Krejtë o të më kuptu. Krejtë ma këthejnë gjermanisht. Tu o s'allë së shtanë, bro. A, vate, vate. Nuk është keqa më me ujë ma mirë, dhe që është ja ka një svilë të dhimë krytë, se pa ujë nuk ka shumë mirë. Gja, dësë mahtë në bisë në kopë shmetësin. Ja, ma të asma bide basë, pa edhe donit të të i dhimë pa krytë, pëthet herë të shkina petë ujë, që ta shkina me shkina petë ujë. Amo njerë du mjë tho që duhe pat challenge, që duhe këni po challenge, në shalle ju ka përgjyë challenge shumë. Nëse doni ma shumë videos prej meje, veç like qitë video, ka me bëllë ma shumë videos për juve. Edhe këqërë një video në fundi, këmë bëllë Fortnite. Edhe që ka do shtë të mjë tho, nëse doni merch prej meje, do më tho merch ma i ca ku shkun Avnor Team ose diçka tjetër. Mas por e shkun një idea të juve qka moj me qitë. Qëpar mërë që maj me qi qka do të adin qka me shkujt aty për mi në majica. E nëse doni me bonin që të sen, majicat kanë me kushtu garant 10 euro, 15 euro, se mu vet kanë mu bon një majic 10 euro dhisa ta boje krejt ta kry produksionin. Se në Gjermani kushtën pak ma shumë pare. Amo nëse mundet me bonar kush prej Kosovës, letë më shku në Instagram i avnore ka me emrin.
Tani e bojna bash edhe ai bili merë pak porë për mje. Normal që edhe ai do të me jo porë për materiali, normal dhe shkysen. Amo nësë do një merch për mje, thjesht subscribe, nëse i bojna shumë shpejt 30,000 subscribe edhe shot që shumë kanë qef me bli merch për mje. Fill ka me bo, fill kur ti boj 30,000 subscribe ose pak ma shumë, fill ka me bo merchin, për juve ekstra. Ose shkruan Team Avnor, ose shkruan diçka tjetër, ku me di çka kam shkruajt aty për mi. Ju zan rastet për unë, nisë të mos. Po vet, bëni një follow po vet në Instagram. Follow e ja u çes linkun në description. Nalt krejt. Avnor Army halt. Ja, Avnor Army. Krejt me bo follow, mja bo follow donit, edhe mu. Wenn ihr Merch haben wollt, dann rastet komplett mal aus. Po thet, nëse do një merch prej mi, do më thot që si ma ica me emër. Komplet. Tani, eskaloni krejt, komplet, eskaloni. Sa këtë duho, tani, eskaloni. Eskaloni, komplet. Komplet. A o të bo alo?